Qeveria ka vendosur pezullimin përkohësisht të regjistrimit të pronave në bregdet dhe reformës së tokës në tërësi, pas abuzimeve të panumërta dhe grabitjes së mijëra hektarëve tokë në bregdet. Ministri i Drejtësisë Etile Gjonaj gjatë një deklarate për mediat ka sqaruar se VKM-ja nuk cënon pronarët e lishëm, por do të kalojë në si të gjithë titujt e lëshuar në zonat bregdetare. Dëshirojnë ratë parë të siguroj të gjithë pronarët e lishëm të tokave në bregdet, për pacënueshmërinë e të drejtave të tyre të pronësisë dhe të adresoj shqetësimet e tyre lidhur me këtë vendimarrje. Ky vendim i qeverisë synon që të bllokoj të gjithë ata që kanë abuzuar me pronat dhe i kanë tjetërsuar ato në mënyrë të palishme, por në asnjë mënyrë nuk prek të drejtat e lishme të pronarëve. Vendimi i Këshillit Ministrave për pezullimin e përkohshëm të procedurave të kalimit në pronësi të përfituesve të tokës bujqësore, të ish-ndërmarrjeve bujqësore dhe të regjistrimit të akteve të marrjes së tokës në pronësi në zonën me rëndësi për fondin e mbështetjes së investimeve strategjike ka ardhur si pasojë e një situate të jashtëzakonshme abuzimesh në bregdet, me procesin e ndarjes dhe regjistrimit të tokës në fshat ose, si që quhet ndryshe, me pajisjen e aktit të marrjes së tokës në pronësi.